Liritorët Xhepi identifikuar si kreu e rjetit financiar të Mossadit në Turqi nga Organizata Kombëtare e Inteligjencës, u arrestua nga Departamenti Antiterrorit i Policisë së Stambollit, raporton Anadolu Agency. Sipas informacionit të marrë nga burimet e sigurisë, Red Xhepi ka menaxhuar rjetin financiar të Mossadit në Turqi, shkruan ky medium. Red Xhepi, për cilin është përcaktuar se ka kryer incizime me dron dhe aktivitete operative psikologjike kundur politikanëve palestinez me udhëzimet e shërbimit izraelit të inteligjencës, mësohet se ka transferuar para për personelin e terenit në Turqi që përpilonin informacionet të lidhura me Syrin. MIT ka përcaktuar se gjitha lëvizjet e Red Xhepit, veçanërisht lëvizjet e dyshimta në llogaritë e tij, janë monitoruar dhe ai ka bërë transferta të shumta parash për personelin në terren në Turqi nëpërmjet Western Union. Aktivitetet e tij janë monitoruar nga 25 gushti kur ai ka hyrë në Turqi. Si rezultat i punës së koordinimit midis MIT-it dhe Departamentit të Antiterrorit të Policisë së Stambollit, Red Xhepi është ndaluar më 30 gusht. Red Xhepi në deklaratën e tij në polici pranoi se ka transferuar para, ndërsa me urdhër të gjykatës u arrestuar. Lidhur me këtë lajm ka shkruar edhe Daily Sabah, sipas të cilit medium, shtetasi kosovar që besohet se po transferonte para për operativët e Agjencisë së Inteligjencës Izraelite Mossad në Turqi, u kap në një operacion të përbashkët nga inteligjenca turke dhe policia e Stambollit. Deshifrohet rreti financiar i Mossadit. Sipas Anadolu Agency, si rezultati i operacioneve të MIT, është përcaktuar se Mossadi, për personelin e tij në terren në Turqi, ka transferuar para nga vendet e Europës Lindore, veçanërisht nga Kosova. Si rezultat i monitorimit të parave, u mësua se personeli në terren në Turqi transferonte para që vinë nga Kosova në nën burime në Siri përmes Western Union dhe kriptomonedhës.